you feel the same. Wake up and get yourself together. BB Cinema, this only way to face is bomber. BB Cinema, gonna wake you up, gonna face is better. BB Cinema, this only way to discover your art. E në ardhë Albani në studio, më folë për një ekspozitë që organizohet nga NSK State Art, apo shteti NSK, arti shtetit NSK në New York. NSK ishte noje slovenishe kunst, që është arti i ri sloven. Që ekziston. Ka vitet e të dhejta, që kemi du. Mirë në gjesë më spare. Gjesë. Pa ndërët për tesën. Këto programet e në gjesët... Ma mirë mi pas mas dite. Po se putut nga që kur të shumë mas dite se në gjo vete që akon folë. Unë edhe pëse provaj mu zhjurë me nxes, i kam një dytë i orë që në fakt gata se këgjistoj. Për me mendu me thonë diska, po me gjithat do provajna me nspiru. Pra NSK State Art është një ekspozit që do bëhat në James Gallery në Center for Humanity, është njëra prej hapsirave, një ora në New York, ku si projekt ideor fillestar i takon NSK Group, është një grupi artistëve që përbëhat prej... Kjo është shumë interesant ke puna e shtetit NSK, nëse kur të vazhdo në folë edhe për shtetit, që ka shteti NSK? Po, thash përbëhat prej tri komponentëve të rëndësishme që ndodhe në artët e ndryshme duke fillu për artë vizuele që është grupa Irvin, NSK përbëhat ashtu prej Lajba, prej bendit një orë, dhe kanë grupën e tate që i kanë dikon ma shumë se tri dekata që punojnë si grupë që është për më lërësu, është mënyra që është punojnë, edhe NSK State është një shtetë virtual që kanë kryu NSK, përkatësështë Irvinat, që një farë mjëre i kanë pajis, ma dhida me pasaporta një pjesë të malë të njëzve që ata kanë komunikim. Shtetë që s'ka hapsirë geografike? S'ka hapsirë, është virtual. është virtual. Tash për më duke t'i kanë dikon 5-6 mi banorë, më spasë që dhe ma shumë, janë dikon 4-500 artista për njërë startit. Që ka ndodhë, këta për herë të parë duke kënë pavionin shtetëror në Venice Biennale si vjetë. Qyqyrë. Edhe, kjo ekspozita një New York, Unlimited Returns, i paraprin këti projekti shumë të madhë të prezentimit të shtetë e NSK-s në Venice Biennale, ku gjitha artistat që janë pjesë e NSK janë intervistu, ka që në ndifar zgjedje që është ma ndryshë se për zgjedja e artistët që bëhat kryesisht në kuadrët të një koncepti. Katarina Karla Tevsh Logar si dy kurator të kësaj ekspozite, të këti projekti, se në kërëvës ekspozita është, janë projektet që vazhdo njëra pas tjetëre, se ne se të është gjatë këtë dite që kur do jemë njërë do tjetë edhe simpoziumi NSK State in Time. It's time for new state. Në dhe në shkoa për një shtetë të ri. Për një shtetë të ri. Ku janë disa artista të zgjedhura, një pjesë e dyre artista shumë një orë, duke përshirë edhe Marina Abramovic, Ulaj, Jel Bartana, Paul Bruguera, Mladen Strilinovic. A ka fillu Marina o këthy prap punës përbasht me Ulajna? Në fakt... Se këtu përshirë që është Marina Abramovic, thy për Ulaj. Shumë mirështë. Ta kanë qenë bashkë dikun ja 20 vjetë, ashtu të shka ka me bru bashkë? I ka që gati që 20 vjetë që nuk punojnë bashkë. Po, NSK State, egziston që gati 20 vjetë. Ata i kanë hi hullumtimeve të portfoljeve të artistëve që janë pjesë e NSK prej asoj kohën. Dëmë të kanë marë një punim që kanë bërë bashkë Marina me Ulaj. Kështë që nuk do ekspozohen vetëm projekte të reja, apo vepra të reja, do ekspozohen vepra që prej gjithë kësaj gjeneratet. Në fakt, kër i miftu, mu më kanë intervistu në Berlin, më ka duke edhe nëseshme me paka shumë dhe pas në diskutime me ta, edhe përse nuk është që të edit sa artisti ka qenë pjesë kësaj e këti shteti virtuali. Këm besu që i kanë me shku të shumit se të një artisti që në shumë një orë, duke përshirë edhe këta që i përvandëm, po
na kam ftuar edhe neve dhe me siguri nuk e di eksakt çfarë projekti kanë ekspozuar këta. Do të thonë kanë ata e kanë gjetë një projekt ekzistues tëndin. Një projekt ose dy projekte. Ski me kriju diçka tre. Ja, unë i kam dy projekte vjetra. Mesin e 15.000, do thotë 15.000 artistë që janë pjesë e shtetit, do thonë mesin e 15.000 artistëve jeni zgjedhë ju, do thonë disa prej tyre. Do thonë interesant që ende nuk vetëshe me cilin punim ata kanë gjetë. Jo, unë punimet e mia ID. Po jo, cilin punim ata e kanë gjetë. Jo, se në fakt, unë kujtova që 5-6 mjë, pasë në di që më bërë 15-15. 15-15. Në kohën kërë jënë pajisë une me këtë pasaport diplomatike, që ma dje edhe njëzë dhe kanë u thumë ta, po më duke të në Kosovë ka dhe ishkrimlisti agent qeko, pasi që ata kanë bërë një projekt këtu në Prishtinë, kohën kërë ka qenaj komandant i të mëkës, edhe zakonisht i bërë një disa projekte me ushtrinë dëshme, ku ata ju ahuazojnë edhe ushtrinë shtetet dëshme, 2002 më zga bofësha bashkë me egzitë për të bërë një projekt, që atë kohë patë e më pajisë edhe, që përveç unë si artist, pasaport diplomatik, në këtë rast ka edhe një politikan. Edhe në gjithë 15.000 një intervistu të gjithë artistat. Edhe kanë zhjithë këta. Tash, dhe më thënë, ekspozita është prej 8 shkurtit deri me 25 mars në James Gallery në New York. Tash, atë të shkosh New York? Po, unë të udhëtoj të Prampton. Pasi që nabim në disa dit për me instalu ekspozitin e shumërën, që shumë me qenë artistët, në që e digit artistët do jemi prezent, përveç që Mladen Stilinovic e cili nuk jetën ma, e cili kom një respekt papam, pasi ne artistët e Balkanit, pre artistët si aj i na inspiru, dhe këna mësu shumë, edhe që e di shumë i artistët do t'jemi prezent, pasi që edhe një pjesët tjure edhe do jenë në panel diskutimit edhe në simpozium, edhe u thëjtë premten të me datën të të është hapja, me datën në është Po përmendim James Gallery, bile që tash përdu me zjetë edhe ku është, që mi ju të regu se na kemi shikus edhe nga New York, bile ka njerë na qojnë edhe foto, një ditë prej Bronxit me një veqerbim, foto të Prince Coffe, Prince atje. E di edhe kom jetë me vizitu se... është Prince Coffee House, atje. Kom dëzhu që edhe që kam bërë një punë të mirë, ato në njëjtën avenue është edhe një dyqan shumë i njohur për këtë shqiptarët, ku ne gjatë tyre 6-7 vite më kërra me shku shpesh, një kohë kanë e këmënajtë disa mujë, edhe kërë mërë këmallë një shka për shpesh, shkësh e taj mërë gëmëtare. Që ta është pekëshyri me njëherë bile, është në Manhattan, nështë... Dë vënë 365, ke 365... Fifth Gallery. Fifth Avenue. Fifth Avenue, pas më kujtë e ke po. Pro ta mënë është në zemër të Manhattan. është një hapsirë, në faktën e di këtë hapsirë. Para vjetë kër ishë atje për një ekspozitë tjetër. Këtë rasishë. Shumë, ko ka në qender. Në mes rrugës 34 dhe 35, që shtu New York i keni rrugët, nëse i këshu në hartë, vertikalet e në avenytë, dhe këto horizontalit jënë rrugët, dhe ato jënë me numra është shumë letë me gjithë, dhe më thonë, e 5 me 35. është problematiki me gjithë ma në qender. Po, po. Edhe sa isha vjetë për një ekspozitit e në Austin Culture Forum, isha me vizitur një ekspozit që ishte këto minut, pa e din të në që këmë qenë pjesë, se zakon ishte për ekspozita të maja, si kjo, fëtetat vinë, kanë janë ndoshta një vjetë majrët, po minimum 6 vite, 6 mujë. Edhe është dumit sekë që dy projekte që dhe prezentaj atje, njani ka lidhje me situatën politike, që po ndodhë tash në Amerikë, ku në këmë realizu 2007-ën, thiret Catch Me, ku në kalloj kufirin ilegalisht prej Amerikës në Meksikë. Ah, oke. Pa ato së në bëndë këndërëtën. Edhe thiret Catch Me, ku bashkë përne me një kolege fotografe artiste japoneze në realizu këtë projekt, projekt është ime, edhe është realizu 2007-ën, pra projekt që është 10 majrët që përnu, edhe të prezentohet edhe një film që këna bë për Prishtinën, thjetë Blue Water e dorë, është adhaj projekti vjetër. Film shumë i mirë, film dokumentar, Muri Kaldera Kuqe, Muri Kaldera Dera e Kuqe, shumë. Që është pjesë e një programi special të screening. Të shfaqeve, filmike. Edhe kjo film që këna realizu me yllën 2000
e 9-ën, ku edhe ai film tregon pak a shumë tranzicionet politike, ekonomike, sociale që ka ndodhur në vend që është Kosova. Pra, koncepti i bën atë formë që kanë nxjerrë diskutime për asaj se sot çka po ndodh për momentin në botë, e pse është New York që pishojmë në ato skenat që mundon në aeroport, në mërkohë që po na bajnë mos me uni miras ne ndoshta për herë të parë është kur po shkoj në New York që nuk jam ashtu shumë excited se pishë çfarë po ndodh. Apo po tutesh pak. Jo që po tuta, po vjen keq për çdo njerëz. Zdia pa regjistruar një orë iranian që po smundet me shkuas në ceremoninë Oscar. Vendosi me mos me marr pjesë apo pse? Ati ka thonë që mundësit janë për marr pjesë, masi është në numër Oscar. Bu. Është një farë solidarizimi edhe respektata shumë. Mirë, pra në avenyën e 5, numër 365, bashkë përboll Empire State Building publika, se e më të këshirë hartën që të, është ekspozita me 8 shkurt hapet, aty është ekspozita... 6, edhe... Nora 6. Po, Nora 6, ekspozita edhe Alban Muja, do tjetë deri në minus 5 mars, kjo ekspozit e shtetit NSK. Në fakta, ja që kështë adishtë me cekë për fund, është shumë rëndësishme nëse që lëratë me shkuje pak të artista tjerë. Sa ta e në shumë atë rëndësishme. Apo, mirë. është më rëndësi me shku aty, gjithë që për në shikoni tash që i keni ndoshta në shikoni edhe prej New Yorkut, mundeni me pa ekspozitën, pra me tete. Shkot, falemderit Alban, shumë që ishë me ne, dhe shurojmë shumë sukses. Dhe në të temë, shpesoj që të lojnë me ina, veri. Më kam bëtë disa pasaporta, mundën ashtë të gjyshme. E ta shërë koha për parashikimin e motit këtu në Kosovë.